أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تدرب هذا الاستطار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوت مفتنية بس استطار إسلامي مستبار مراسة كنتية تقريبو إلى بيريت تتليد اسم محمد علي سلام أورغانيزوان مانيفستين جنرال لجامعية ساعات المستبار برغرامي تود يت يبربر كا تيس برغرامي فاملار تكبير السلامات تتسع الهية كندوار كاربوري مفتنية بس استطار إسلامي مستبار në fund fjallë rrasë në të këtë në fëtyu pasi së fëndari sa në mëgustivar në të shakire të bife tavë dhe dhe bëhet edhe duaja në rrasën e këti manifestimë. Dhe e rinë shumë ka të shërim, onë ki rëpjum të ebel në rrasën e tine, anë pega për e të në vizim me bëti shërifi në rrasën e tine, bugün dostivar sa camiinde merkezi kutlama programı düzenlenecektir. Programımızda aşereler, Kur'an-ı Kerim'de birkaç aşere okunacak. İlahiler, tekbirler, salavatlar, son olarak ülkümüzün konuşması olacak ve duası yapılacak. İnşallah güzel bir gün geçiririz. Euzubillahimineşşeytanirracim. No!
يا رسول
سيد الأنبياء ليقول لبيك بربا يا محمد المصطفى كشرك الدرد جنتي يا سيد الأنبياء ليقول لبيك بربا يا محمد المصطفى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في أشرف كلامه العزيز بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا صدق الله العظيم. Lezër të dashur besimtar të nderuar, kolegë të respektuar, hoxhëllar që jeni prezent, më lejoni së pari ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lezër të dashur, sonte dhe nesër, gjithë muslimanët e botës, kudo që jetojnë, e përkujtojnë ditën e 12 Rebiul Evvel, që është nesër, dita
Allahu Gjelle Shanuhu gëzoj të gjitha krijesat në këtë botë, e në veçanti gëzoj gjithë njerëzimin, sepse në mëngjesin e 12 Rebiul Evveli, Allahu Gjelle Shanuhu realizoj premtimin që i dha njerëzimin dhe që e kuptuan pejgamber pas pejgamberi, lindja e të madhe pejgamber, lindja e vulës së pejgamber, pejgamberi i fundit Muhammedi alayhi salatu wassalam. Ky ishte pejgamberi i fundit nëpërmes të cilit spriti libri i fundit Kur'ani Fabla, dhe me këtë e plotsoi edhe pejgamberllëkun në historinë e njerëzimit, edhe fjalën e vet Kur'anin Fabla. Me ardhjen e Muhammedit alayhi salam u hap rruga e besimit në Allahun Xhelle Shanuhu, u hap rruga e dritës, u hap rruga e moralit, u hap rruga e dijes, u hap rruga e zhvillimit të njerëzimit. Sepse në kohën kur lindi Muhammedi alayhi salam ishte koha e ignorancës e gjahiljetit, koha në të cilën njeriu në vend të Allahut Zotit një beson të putave që ishin ban nga durët e vend, në vend të ujë për dore alkohol, në vend të veprave të mira për dore piqof. Njeriu ishte i nënshmuar nga një grup njerëzish. Febra ishte e shkatruar dhe llogarite si një krijes jo njerëzor. Dhe shumë dobësi tjera. Dhe kjo kohë u quhet koha e xehalet, koha e padijes, koha e ignorancës, koha e errësirës. Ardhja e Muhammedit alayhi salatu wassalam ishte rahmeti Allah që t'i jep dritë njerëzimit në përmes të dashurit të tij Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe për këtë shkak i madh Zot i tha Muhammedit alayhi salam: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ti o Muhammed të kemi dërguar, të kemi çuar rahmet për të gjithë botrat, shpëtim për të gjithë njerëzit.
besoj vetëm Allahun xhelle shanu. Tjet i mirë, të bëj vepra të mira, tjet shembullor, tjet i afër me njëri tjetrin, tjet i morash, dhe të bëj punë të mira dhe ta luftoj të keqen. Dhe do ta shohim se kjo do të ndikojë shumë. Për këtë çka? Emrin e parë që duhet t'u mësojmë fëmijëve tanë, vëllezër të dashur, është emri Muhammed alayhi salatu wassalam. Mos na vit dur sot Muhammedin alayhi salam e gjithë bota e përmend. E gjithë bota e ka në zemrën e tij. Po edhe ata të cilët nuk i besojnë sot, ne nuk i besojmë, ama ka qenë personalitet i madh në historinë e njerëzimit. Pra sot ne si muftini e bashkisë fetare islame, në këtë botë të shkurtër u munduam që ta përkujtojmë këtë ditë të lindjes së njeriu më të madh dhe më të dashur të Allahu xhelleshanuhu Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe unë shpenzoj nga rasti vëllezër të dashur të valoroj këtë ditë të madhe që është nesër 12 Rebiul Evvelit me lutje Allahu xhelleshanuhu që Muhammedin alayhi salam ta kemi në zemrat tona, në mendjet tona, në trupin ton, në familjen tona, në jetën ton. Dhe në këtë mënyrë ta gëzojmë Muhammedin alayhi salam dhe në praktik t'i themi ja Rasul Allah, ti në momentet kur hiqshe shpirt dhe kalojshe në botën tjetër, nuk thaj kur gjë tjetër, vetëm thaj ummeti, ummeti. Kur e jepte shpirtin, ai thonte o Zot im, ummetin tim të ma shpëtosh, ummetin tim të ma udhëzosh. Dhe vëllezër të dashur, këto fjalë që i ka thënë Muhammedi alayhis salam, ne do t'i realizojmë vetëm nëse jemi në rrugën e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam. Më lejoni t'ju falenderoj hoxhollarëve tanë që ne i themi kori i muftinis, të cilët në zërin e bukur me ilahijet për Muhammedin alayhis salatu wassalam në gjuhën shqipe, në gjuhën turke dhe në gjuhën arabe, arrihen që të depërtojnë sot në zemrat tona, që ne me ndëgjimin tonë të fitojnë sevap dhe të përkujtojmë Muhammedin alayhi salatu wassalam. Allahu i shpërblet. E vit të gjitha Zoti ju dhash të mira juve që sot me këtë prezencë, jo shumë ne nuk e lajmëruam, as shumë po ja, u bë një xhamat shumë i madh. Zoti ju dhash të mira që ndëgjua për Muhammedin alayhi salatu wassalam. Ma tepër nuk do ta zgjas kjo lezi.